44th President of the United States, Barack Obama. Ish-presidenti Barack Obama, i cili ka vendosur të mbështesë kandidaten Kamala Harris në zgjedhjet presidenciale të nëntorit në SBA, foli me tone të ashpra për rivalin republikan Donald Trump gjatë një tubimi në një kampus universitar në Petersburg, qyteti Pensilvanis. Ai tha se nuk e kupton që Trump do t'i ndryshojë gjërat për banorët vendas. Unë e kuptoj pse njerëzit kërkojnë të ndryshojnë gjërat, i kuptoj njerëzit që ndjenë të zhgënjur, që ndjenë se mund të bëjnë më shumë. Ajo që unë nuk mund të kuptoj, është se përse dikush do të mendonte se Donald Trumpi do t'i ndryshojë gjërat në një mënyrë që është më e mirë për ju në Pensilvani. Obama dha mbështetje të fortë për Harrisin, pas momentit që zyrtarisht ajo u bë kandidatja zyrtare demokrate, pasi presidenti Joe Biden u tërhoq në korrik pas një paraqitjeje të dobët në debat përball ish-presidentit republikan Donald Trump. Ish-presidenti Obama, mandati i të cilit në shtëpinë e bardhë përfundoi në vitin 2017, vazhdon të gëzoj popularitet në bazën e partisë së tij. Aktiviteti ku ai mori pjesë në Universitetin e Petersburgut, i mbajtur ndërsa Harris bën fushat në Arizona, është i pari nga disa aktivitete që ai planifikon të bëjë në shtetet e rëndësishme për betejën elektorale në javët e ardhshme.